Alors, vas-y, je vais voler, ça va bien. Povera col meu coadă, piesa pe cel pe prim ambasadorului.
strap. Yeah. Nderuar ambasador, nderuar zëvendës ministra, bashkëpunëtor, komandant i kufinit, drejtor, prefekt, ndje mirë që pas një bashkëpunimi shkëlqyshëm me qeverinë e Shqipërisë dhe ambasadorin që e kemi këtu, ne sot pe e bojmë rivitalizimin e këti segmenti rrugor që do të ndikoj dukshëm në përmisimin e levizjes së qytetarëve të dy anshme dhe ne jemi zotuar që ne do të jemi në shërbim qytetarëve dhe asnjëherë nuk do të ndalemi që ky fi të ketë vetëm simbolikën e vet. Ne si dy qeveri jemi dakorduar që aty ku mund të veprojmë shpejt që qytetarëve t'jau mundësojmë levizjen pa pengesa. Prandaj edhe ky segment rrugor është një dëshmi që ne jemi të përkushtuar që të ndikojmë në përmisimin e jetës qytetarëve dhe levizjes së tyre. Prandaj unë e falenderoj ambasadorin që ka qenë një bashkëpunëtor i shkëlqyeshëm dhe mendoj që ajo që na ka mbetë tani është ona e Shqipërisë që të veprojmë shumë shpejt dhe të jetë edhe ai segment kështu siç është në anën e Kosovës. Ne jemi një popull që kemi të njëjtën gjuhë, njëjtin gjak dhe ne kështu do të konsiderohem, por që çdo vlerësim të qeverisë shqiptare për ne do të jetë pozitiv. Edhe një herë, faleminderit gjithë juve mediave, faleminderit pjesëmarrësve që janë këtu, që më të vërtet po jeni zëri i arsyes dhe informimit drejt qytetarëve. Faleminderit gjithë juve që jeni prezent. Zoti Ministër, ju falenderoj përzemërsisht, thellësisht, për këtë bashkëpunim shkëlqyer, për këtë angazhim tuaj personal, që në një kohë rekord të arrihet të rivitalizojmë të segment rrugor tu,
që ka shumë element të përbashkët, ka një trotuar, ka ndriçim, dhe kjo është rezultat i presionit që bëhet nga bizneset, të cilat këtë vit, krahasuar me vitin e kaluar, në dy anët kufirit ka qenë 30% më i lartë se sa e njëjta periudhë vitit kaluar, që numri i vizitorëve që mësojnë drejt Shqipërisë është rritur me 55%. Prandaj ne duhet të përgjigjeshim kësaj kërkese të tregut të qytetarëve që të krijojmë hapësira lehtësuese për bizneset dhe për qytetarët. Nga ana tjetër, qeveria e Shqipërisë ka ndërmend që bashkë me ju të vazhdojmë të projekt duke hapur hapësira të tjera edhe në territorin e Republikës së Shqipërisë, në mënyrë që kjo qendër këtu, kjo pikë kufitare këtu, simbolike që është më e madhja në gjithë territorin e Shqipërisë edhe në territorin e Kosovës, të shërbejë për një shërbim sa më të shpejt, pa probleme, duke hequr edhe ato barriera të pakta që ekzistojnë midis nesh. Edhe një herë falenderoj nga zemra, edhe për rastet e tilla u takofshim gjithmonë. Në anën tjetër, kur ta fillojmë segmentin me siguri. Faleminderit, ministri, faleminderit. Unë e kom zaventë ministrin këtu që më të vërtet ka qenë i angazhuar sa i përket edhe kësaj pjesës dytë këtij segmenti, dhe unë kisha dashur t'i japi fjalën dy fjali. Përshëndetje media, siç tha ministri, ka kërkuar nga unë personalisht si zaventë ministri i tij që në koordinim me ambasadorin Mingjozi të bëjmë në afat rekord rehabilitimin e kësaj këtij segmenti, kësaj rruge, e cila i shërben pikës doganore në Vërmic, duke i lehtësuar ndjeshëm çakullimin e mallrave të njerëzve. Kështu që shuzërasin ambasador ministri ju uroj për këtë projekt, dhuroj që edhe projekte të tjera të jemi bashkë kështu. Faleminderit. Perfekt. Dy fjalë. Okay. Atëherë faleminderit zoti ministër për kontributin e dhënë dhe bashkëpunimin shkëlqyer në pikën kufitare të kalimit të Morinit, si një nga pika domethënë më e fuqishme për hyrjen edhe e daljen e njerëzve, mallrave, çka bën që edhe në pjesën tjetër një kohë sa më shpejt të rregullohet dhe të vihet në ndihmë qytetarëve. Ju faleminderit për bashkëpunimin. Drejtor, me që je drejtor i qytetit. Atëherë përshëndetje për ministrin zotëri Palekën, zëvëns ministrin, ambasadorin e ndërum, prefektin që kemë këtu dhe për gjithë pranishme dhe ju medjat, jo që i kanë bo një ndërë qytetarëve të Shqipërisë dhe të Kosovës dhe gjithë tjerë që kalojnë në këtë pikë kufitare, po i kanë bo ndërë dhe policisë Kosovës, sepse është një letësim bukur i madhë për të mojë të randë dhe qëtësi edhe në këtë pikë kufitare. Levizja e lirë e qytetarëve të dy palësh, shtash do të jetë edhe ma mirë, po nuk do të kemë punë që kemi pas punë dhe eri me tani. Kështu që ju përgëzoj, po e tha ministrit asesh, po edhe e joni është një kërkes edhe në atë pjesën e ne që të rregullohet një pjesë, që edhe e në parqet bukur vështërsi të mëdhaja, po aja shkon është të rëndësishme, juni të e po fluksin e matë të qytetarëve, mëna në 24 orë, mi pas 45.000 njerë që kalojnë këtu, para me nëni se sot dhe të ketë shamull punë policia, pritje në kufi nuk ka, se disa medi janë nga një herë thojnë që po presin, po nuk është për një minutë, dy minuta të kalimit të ut, ka levizje të lirë të dy anshme dhe nuk ka pritje absolut për gjithë ata mërgjimtarët që jam shenë Kosovës apo Shqipërisë, në dy pjesë. Falemderit shumë. Falemderit. Hajde. Hecim dhe një pa. Në mërë si ju duke në të lamba të mirë, po e... Bukur. Vëq pa ka e nga të të marim kodra. Për ardhë e shpikin. A kështë pa të? Qështë që për i shpikin? Qështë që për
ish për një kushtove, asë një një si vetëm një kretuës. Regjo, e sa kina ashtë një kretuës? E marë për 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 një kretuës? Hecim 500.000 vete e tabela kuqe. Deri atë. Ja, sa do krijoj ti? A bën të bëjmë? Da na. Ne va. Marum. Ja, ja. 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 Ja